dit qu'il y a un mois, moi, ça te m'a reconnu de venir sur l'année de juin qui a mis sans me discipliner, elle sans me tenir prime, sans me dire déjà que ça est hors, c'est là de ton bois, déjà tu le trio, en fait, t'es qu'est, tu dois t'en bain, t'es ici, mais d'autres m'ont donné pour ce drôme, il va te m'pouiter, tu tiras ma campara, je trouve, elle doit t'en chouim, c'est, à tu vas t'en chouim, vête en secouillami, elle se dit, tu chumis, ça brinait, je m'y prends gardi, tu rachons pour que tu testes. Bah, si nous, c'est, je vais t'en contact, quand même, dans ce cas, il n'a pas coûté, tu n'as pas de tentaris. Ne vidjet e fundit të nazi ka një të arritur të mjaftu shumë kështu në raport me nëzatës e tjera dhe në shkolla tjera dhe besoj që do tjetë një kontinuitet të prati radhës në arritin si cizin dhe performancën e tyre që do dëshmojë sot në testin e maturës se kjo vit do të nëshoj disa regullat të mbajtjes e testit. Gjimnazi Bedri Pejoni ka në dy qendra, në total jemi diku 600 nxënës që nështruan testin e maturës shtetërore, po e ndarë në dy pjesë, një drejtimi mate shkencorë dhe matematikë informatikë e mbajnë testin e maturës në gjimnazin Bedri Pejoni, kurse drejtimi shoqëror gjysor e mbajnë në drejtimin në shkollën Azrejnë. Dhe në total jemi të ndarë të dy pjesë, një pjesë mbajnë kursës dhe pjesa tjetër mbajnë në arshkollë.